më shpërtheu zorra e trash nga përdorimi i drogës. Ylli i serialit Friends rrëfen momentet e tmerrshme ku desh vdiq. Aktori amerikan Matthew Perry ka rrëfyer së fundmi një moment të frikshëm ku desh humbi jetën. Aktori i serialit të famshëm Friends detajoi varësinë ndaj drogës duke zbuluar se ai gati vdiq në moshën 49 vjeç kur zorra e trash i shpërtheu nga mbi përdorimi i opioideve. Ai tha se psoi një performim gastrointestinal. Aktori kaloi 2 javë në koma dhe 5 muaj në spital dhe u desh të përdorte një qese kolostomie për 9 muaj. Pas kësaj periudhe të vështirë, aktori theksoi se gëzon shëndet të mirë. Mjekët i than familjes së tij se kishte 2% mundësi për të jetuar, ka treguar ai. Më vonë një gjë të quajtur një makinë ECMO e cila bën të gjithë frymarrjen për zemrën dhe mushkërit. Askush nuk i mbieton asaj. Un jam mjaft i shëndetshëm tani, ka thënë aktori.